Unë jam, këto janë krejt partitë janë pasuri kombëtare. E vërtet, po me cilën jetë jo burrë? Unë jam UÇK, e kaliti kalin e ngaj ka du vetë se janë pasuri e jemja jonë. Po më thonë të vërtetën edhe me Albinin nuk ka diçka të keqe si jam. Unë normal jam konë me LDK, po masi u bo lufta, u kry lufta, thanë krahi luftës, pra ata jam i mërzitën, krahi luftës, krahi luftës, dola në PDK. Po. Po kur dola në PDK, fillun e shajshin atëherë LDK-n. Tha mo njëra bil, ky njeri ka që i mirë. Mu më vjen gjëna për Ramushit, pse e hupi hapin? Se Ramush Haradini... Tash ta jemi Ramushit, a? Po me Ramushin jem gjithmonë. Deri sa des Ramush Haradini e ka për kryen time. Bravo. Po, ato ka të sigurt. E shpijës me koj ki? Thmija, gruja, në kohën e funit mi ka morë Albini, pa dëshirën teme, është shumë e vërtet. Qysh me ti ka morë Albini, po e edhe bile... E dhoni një lavë të ramë, o mu. Nashta nuk është mirë dhe... Do më për zgjedhje, o fjolla. Për vota. Po, mi ka morë. Për vota mi ka morë, se e kam edhe arsym që është mi morë. I pyta, thmini kom studenta me fakultetat kryme dhe grun, i pyta, apo vjen mas meje? Tha boll, na ke lodhë me këta shok tu, tash do më votu. Pse do më votu? Kur gruja më dha një argument. Tha, unë e shkoj në gjeni, e shkoj të shoqet. I kanë thonë, thët, Zoti kur me s'hup të Albinin, ja u ka mundësu ka 20 euro thmijve, ja u ka mundësu do mënyra, thët, unë kur s'kum pas pare, burri kur s'kum dhënë pare. Thët, do më unë jonë edhe robt, kanë fillu me marrë vesh se diçka ka mirë. Tash ka thmija e porët e thmijve i merë. Tash i mojnë, kanë bu ka 500 euro, i kanë kontet e veta, jo ka edhe më zinë. Po tash ti mu... A ke me votu për Albinin drejt, kalëza? Nuk muj me votu për Albinin. Pse? Se jam i pushtum. Pse i pushtum? Se jam betum të Zotit i kofshin falë. Të vërtet, une ma kanë bo votën, unë s'di as vetë ku me që votën. Komandontat PDK. Hisen Berishën unë e du shumë. Kënejna Antonin... E përshëndes mi darë të gjitje, unë e kam shumë shok. Kënejna Antonin e du shumë. Me Fadilin, komandant e Me Fadilin këta pitrathën burë ti i ke pos komandanta. Po unë s'pitratoj, më kanë tratu zakonisht ata. A këta se ata jenë shkep në për partijën e rehabilitu, unë i mit. E për koj e jo mus, ta Unë as vetë se di, unë veç e di një si... Ramush Haradinaj s'kim pas kem jaun votës, qysh pesho? Unë veç e di një, kur e kanë vetë Malhotin, Malhoti ka qenë një patriot i madh, thot baca Mal ka shkuve ti, thot vallaj në ngoj një shko pëtëm. Vish i kum shel syt ja dhash Rugovës, edhe une nuk e di kuj vish, ma merr menja si nuk e lon kesh. Kom dhënë kontribut për ta, jam tu munu me Ramushit pas kem jaun, mos e zgat burr. Ramush Janishi, në Kosovë ma të madh se Ramushi nuk ka për gjallë. Bravo. Nuk ka, harro. E, do të thotë pse i di do deklarata për shembull se kur jemi fjala te Ramush Haradinaj, Ramushi me Nasimin janë kushëri. Ti ke pas do deklarata të guximshme, ke thonë që Nasim Haradinaj ka thonë unë luftoj si me shkije me Tahir Zemën, a është e vërtet? Ja. Pse? Pse s'është e vërtet? E çka u bo kështu puna, unë e kom pa nëpër portale Roli i Nasim Haradinaj s'ka pas bëj gjë me Tahir Zemën. Mu ka shpik ajo, ajo ka shpik, e ka shpik televizioni, mu i më thonë edhe modernatorët, sikur te që je, mu në shme shpik diçka që tash, për mu... Ja, unë shka të thush, po më t'i qitë. Po, jam, që kom fol... Ma kanë marrë gruën edhe fëmijën Albini, unë kom ta qitë që ashtu. Ushtore që unë e fol ato, ma po. kanë marrë, se më pyetje vota. Po. Për votë ma ka marrë, se ja ka pushtu zemrat Albin po. Kurti. Edhe Albin Kurti... Po, që e ke po? Po, jo, me punë e ka pushtu. Po me punë, shka Me punë. Unë jam, unë jam luftëtar. Unë duhet më rendit jo mas partive, po mas realitetit. Çdo njeri që punon mirë për vendin tem, është zot për mua gjithçka. A ke thonë për Nasimin që ashtu, a s'ke thonë burrë? Nuk kom thonë për Nasim Haradinaj. A është e vërtet se këtu luftëtarët një herë vinë, blefosën, folin çka s'mos ta na thonë, ja s'kom thonë. Ja, unë s'kom thonë edhe s'ka argument, pra, për Nasim Haradinajn unë kom thonë diçka tjetër. Ato e ka kuptu ma me mene Nasim Haradinaj, e din mirë, unë edhe me fis e kom kushëri, bili dom zjemi jena me ta ku e në arë pej Puke, Nasim Haradinaj e familje në Dukagjin ma shumë dhe që ka dhënë kontribut, na bili për ndryshe i thëm, Prekazi 2, Dukagjini e ka Prekaz Llagjanin, bravo. Prekazi 2 është. E po nëse mus, deshta më ndërprej, nëse për shembull tash të kish thonë një moderator ose unë që për shembull në këtë rast, ka e kishe zgjedh prej komandantave apo prej luftëtarëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, prej atyre që janë gjallë. Kush ka dhënë kontribut më shumë të sipas teje dhe kush ka qenë më i guximshmi? E kjo pyetje shumë e rëndësishme është për gjallë luftëtar më të madh e më të devotshëm e më guximtar se Daut Haradini nuk ka në Kosovë s'ka, s'ka shans. Pse? Daut Haradini me një, me, me një gjest e ka fitu vendin e parë në Kosovë. Në momentin kur janë shku serb, bash slloba është shku me, janë shku për me marrë Daut Haradinin, me të shpia i kanë me shku, edhe zakonisht të tesh në rrugë. Mirë dita, ose i kanë folë serbisht, ose andaj se unë aty si më 100% s'është e thone, po është, i ka thonë, deshtëm Daut Haradini ku ka shpin, i ka thonë që që atje poshtë, i ka thonë, hajde me neve, tash ky u met pozitë keqe. Edhe prej atij momenti ku i kanë thonë hajde me neve, këtë dash më hypë, t'ja ka fut alti. Dang, dang, e ka vras lopën aty me atë një, a dy, a tre, se e ka vras, se që më konën aty, apet po thëmë. E ajo më konë në Amerikë, ko marrë këtë lajmë. Për që aty të ka fillu Prej që aty të ka fillu lufta në Gllogjan, Daut Haradini, do më me 17 vjetë, Daut Haradinin e kum pa edhe në luftë vetë, se më hipe kosha, se më mrena, ja kum pa vllan, i ka të vram, e në vejë në Metlin, që dora zezë që e vra mëllimet shumë, një familje që e ka shti këtë familje në dëmon në luftë, e Daut Haradini e kësha veçu pa qu anej ma anej. Mastina, dëmon, Mastina si i du shumë, në ata familje Haradini këtë komplet janë. Ma, edhe na, edhe unë menoj, po, edhe unë menoj si ti. Mu më vjen mirë për ty, se po. ti ki kohë mu përcaktu. Edhe, edhe e kam mik të madh Daut Haradinin, po edhe kush ka orë ka thonë fjalë të njëjta sikur ti për, për familjen Haradini. Unë edhe kom dhonë kontribut mas lufte për familjen Ramushit, për Ramushin të maun, kur e ka formu aleancën, se që aty në prish senet. Unë isha në PDK, po kur e formoj partinë Ramushi, unë kom lobu edhe e mënu fshatin tem 80 dhe 90% e ka pas mrena, mrena dy dite e ka pas krejt aleancë. Ka edhe komandanta tjerë për shembull që do të thonë edhe ata janë të nefos me ty edhe ka komandanta që kanë thonë Musa Smolli është veteran i rrejshëm. A kina i librez se i pas ke marrë? Ti e di se e ki rolin e provokimit. Jo, se ka. Se ti duhet me nxjerr diçka. Po. Po kanë thonë o burr. Kanë thonë, po duhet me më tregu kush ka thonë, se tash për shembull më po thonë njerëz të rëndëm. Po nxit kjo vllavrosje burr, të na thojnë ja pse ti shkon atje, pse, pse ke thonë? Pse vllavrosje? Po unë unë të kisha thonë për shembull se unë s'e kam të lash, as nuk e kam që po të frigona zonë. Nuk ka vllavrosje, na për shembull është mirë. Sa të më kërsit mu për kërkan, po problemi që s'po du me ju nxit juve me shti. S'ki nevojë me nxit. Nëse për shembull e vlerësoj lirë. Po për shembull unë e kam shumë mik Sabit Gecin edhe ai më ka thonë mu. Po atëherë për me fol Sabit Geci është për me vlerësu. Ka e mura e atë guxim me thonë për mu. Pse? Se thash me pa thonë një e rëndëm, ta din vish një pa lidhje s'kisha këtë përgjigje. Po me thonë Sabit Geci është pozitë shumë e keqe me fol ashtu. Se Sabit Geci, për shembull, është një, një ndër qelurat e para të luftës edhe kanë thonë me ato fërbatutat kanë thonë thojnë një, një rëm.